Zoti Palla, e para një herë, nuk e keni për detyrë të na jepni leksione se si duhet të jemi ne si opozitë. Sepse s'duhet marrim një herë shembull nga ju, kur keni qenë ju opozitë, se keni qenë më e mirë se kjo që ka dalë jashtë. Zoti Palla,